broma djalë. Zoja Hasanaj, do doja tani sa nga fillimi se si mund të asistohet një grua shtatzën e cila, siç e tham, për arsye të ndryshme nuk mundet apo ndoshta nuk do të mbaj fëmijën e saj. Që në fazat e para të shtatzanisë, ajo si mund të asistohet për të shkuar më pas edhe drejt qendrës suaj? Shpreh keqardhjen time për fëmijën, pasi puna ime është e lidhur ngushtë me çështjet e fëmijëve. Instanca ka dhe procedura ligjore që ofrojnë për kujdesje dhe informacion për t'i orientuar nonat se çfarë rrugë zgjidhje duhet t'i gjejnë për të mos arritur në situatën që nona përballë faktit për cilin po flasim ka arritur, duke sjell pasoja të rënda mbi humbjen e jetës së fëmijës. Nëse lindja do të bëjë në maternitet, në institucione të posaçme, aty ka struktura të atashuara, ka punonjë social, që orientojnë nënën në rrugët që duhet të zgjedhi për të plotësuar gjithë dokumentacionin dhe procedurat për të lënë një fëmijë në rrugë të ligjshme, nëse ajo nuk ka mundësi që të kujdeset për atë, qoftë për shkak të opinionit, qoftë edhe për shkak të kushteve social-ekonomike. Shteti shqiptar ka të gjithë strukturat përkatëse për të ofruar shërbime për kujdesi për fëmijët, përkatësisht unë përfaqësoj një qendër rezidenciale kombëtare që ofrojnë për kujdesi për fëmijë që janë kryesisht pa kujdes prindëror. Arsyeja e lënies së fëmijëve mund të jetë ndryshme, mund të jetë nëna të cilat gjenden në vështirësi ekonomike dhe nuk kanë mundësi të kujdesen për fëmijët e tyre. Mund të jenë nëna të cilat mund të kenë një fëmijë jashtë martese dhe për shkak të opinionit publik që mbizotron në kulturën tonë, mund të detyrohen që të bëjnë një veprim të tillë. Nëse nëna do të lindë fëmijën dhe do t'i drejtohet instancave përkatëse, atëherë për fëmijën do të kemi mbështetje dhe të gjithë do të mbulohet e gjithë një rritja dhe do të kalojnë për kujdesin e shtetit. Pra, kujdesi, hapat e parë. Po, kujdesi mund të filloj, si që thate edhe ju, që nga momenti i lindjes së fëmijës ka punonjë social të cilët mund të orientojnë për të gjitha alternativat që ka ky fëmijë në mënyrë ligjore të shkojë para institucioneve përkatëse, siç është edhe qendra juaj, Hana dhe Rozafa. Si është procedura për qendrën suaj, si funksionon kjo qendër? Nëse fëmia lind dhe braktiset që nga lindja në maternitet, ka dokumentacion përkatës dhe një procedurë rregullt e cila është e njohur ligjërisht, për të cilën nëna jep një deklaratë vetë dhe arsyet e saj sepse ajo zgjedh që të lëri fëmijën në institucion. Ka menjëherë pasi fëmia vendoset në maternitet, ka një afat kohor i cili plotëson një lloj dokumentacioni tjetër që duhet vi në institucion dhe të merret në mbrojtje nga shteti. Do të thonë, ne jemi strukturë shtetërore për cilën marrim në përkujdes fëmijët në bazë të kodit të familjes, ligjit të mbrojtjes së fëmijëve dhe një sër standardesh të cilat janë paketë dhe ofrojnë mirëritjen dhe zhvillimin e fëmijëve. Kur fëmia vjen në institucion, merr të gjithë përkujdesin dhe të gjithë shërbimin për të cilin familja nuk ka mundësi t'ia japi. Ka dhe nëna që mund të zgjedhin dhe ju lihet një kohë e caktuar për të ruajtur një lloj interesimi, pasi dihet që mbas lindjes nënat përballen me një depresion postpartum dhe mund të kenë vështirësitë e tyre në marrjen e vendimeve. Nëse fëmia vjen në institucion në mënyrë të rregullt, nëna ka dhe kohë të mendohet dhe t'i nështrohet të gjitha procedurave për t'i dhënë një zgjidhje të shëndetshme dhe në interesin më të lartë të fëmijës. Dhe qëllimi kryesor i qendrës është që për fëmijën të gjejë një strehë edhe adoptim. Qëllimi jon kryesor, ne ofrojmë shërbimin si një strehë e madhe familjare për një numër të konsiderueshëm fëmijësh, por qëllimi jon kryesor është që të ndiejim të gjitha procedurat përpos përkushtimit mirëritjes së shëndetshme dhe gjithë ofrimit të shërbimeve ndaj fëmijës, të bashkëpunojmë me të gjitha instancat dhe të ndjekim gjithë procedurat ligjore që janë të përcaktuara në kodin e familjes për t'i garantuar një strehë, një familje, qoftë familja biologjike, qoftë familje kujdestare, qoftë familje bjerësuese. Dhe me thonë, mundësit për një nën që zgjedh të lëri një fëmijë për arsyet e saja, qoftë të opinionit, qoftë gjykimit, qoftë kushteve social-ekonomike, janë shumë të mëdha, sepse shteti ofron struktura të posaçme që garantojnë mirëritjen e fëmijëve, mbrojtjen e fëmijëve,
dhe për kujdesin atyre për t'i garantuar pastaj atë që është kryesorja, që është familia. Dhe me gjitha ka mundësi edhe për këto foshnjën që të jetoj, të ketë një jetesë normale. Zonja Hasana, ju falenderoj që ishit me ne. Patjetër. Faleminderit juve.